Kryeministri Rama ka zhvilluar aktivitetin lidhur me mbarvajtjen e sezonit turistik bazuar mbi sigurinë, mikpritjen, shërbimet dhe infrastrukturën për pushuesit. Gjatë fjalës së tij, Kryeministri Edi Rama u shpreh se numri i turistëve është rritur në mënyrë të befasishme. Mëtej Rama deklaroi se Shqipëria në 2030 në raport me turistët do të jetë me kërkesa të larta. Kam shumë frikë se do të gaboja, pasi do të na duhet të shikojmë edhe këtë vit dhe vitin e ardhshëm për të pasur pastaj më shumë siguri për një projeksion 5-vjeçar. Në sensin që unë them se nuk është absolutisht marrëzi të mendosh duke parë si ka filluar ky vit, që shifra e 20 milion turistëve do të arrihet shumë më para, dhe që në 2030-ën kërkesa për Shqipërinë mund të arrijë deri në 30 milion. Kërkesa. Por, kur flasim për këto projeksione dhe kur flasim për rritjen e kërkesës, duhet nga tjetër që të mos harrojmë asnjëherë ofertën. Çfarë ne ofrojmë sot? Pjesa e aktivitetit e pranishme ishte gjithashtu edhe zëvendës kryeministja Belinda Balluku, e cila gjatë fjalës së saj u shpreh se është bërë një punë e jashtëzakonshme nga ana e qeverisë dhe bashkive, duke shtuar se ky vit do të ketë më shumë angazhime. Zëvendës kryeministja theksoi se gjatë vitit 2024 pritet një numër vizitorësh prej 14 milion, si dhe gjithashtu në fund të qershorit pritet të hapet tuneli Llogaraz. Vitin tjetër në këtë kohë do të ngrihen dhe do të ulen avionet e parë edhe në Vlorë. Ndërkohë që gjatë muajit maj do të hapen dy gara ndërkombëtare për dy porta. Një port nga ajri dhe një port nga deti. Hapim garën ndërkombëtare për ndërtimin e portit të ri të Durrësit në Porto Romano, duke filluar kështu një epokë të re për industrinë detare. Do të hapim tunelin e Llogaraz. Tunelin e Llogaraz që në opinionin tim është perla e infrastrukturës shqiptare. Një tunel prej 6 kilometrash, quhet Long Range, përsa i përket tuneleve europiane, një tunel që unë do t'aj quaja një vepër harti, sigurisht ne kemi akoma shumë punë për t'u bërë për para, por kemi një përqendrim forcash, 1500 elektricist do t'jenë në dispozicion gjatë gjithë sezonit, për të ndërhyrë për çdo lloj problematike, për të mos pasur vonesa mbi të gjitha, dhe nga ana tjetër, OSHE ka marrë masa për të investuar në të gjithë ulësirën përëndimore dhe në zonat veriore dhe verilindore, ku kemi nuklat e zhvillimit turistik. Ministri i Brendshëm Tauland Balla gjatë fjalës së tij u shpreh se viti 2023 është mbyllur pa asnjë incident me pasoja të rënda dhe gjithashtu nënvizoi se policia e shtetit ka gati një plan të madh masash. Ndër të tjera shtoi se do të jenë të hapura 6-9 stacione policie shtesë në zonat më të frekuentuara. Shifrat e 4 muajve të parë të 2024-s shërben për të na dëshmuar se turizmi në Shqipëri po bëhet gjithvjetor. Dhe ky është një fakt i pa kontestush. E kemi mbyllur vitin 2023 me zero incidente fatale kriminale për turistët e huaj. Na duhet bëjmë gjithçka që këtë arritje të madhe ta rikonfirmojmë domosdoshmërisht edhe gjatë vitit 2024. Policia e shtetit ka gati një plan të madh masash, i cili shtrihet në gjithë territorin e që ndërthuret me gjitha agjensitë prezente sot këtu, lizbatuese, por dhe partnerët tanë qeverisjes vendore. Në përmbyllje, Ministri Balla njoftoi për një projekt Smart City, për të cilin po punohet me qeverinë e Emirateve të Bashkuara Arabe, ku përmes këtij projekti synohet monitorimi i zonave turistike dhe gjithë qyteteve me qëllim rritjen e sigurisë publike.